Mjekësia mesjetare, Kukuvaj ka të pjekura e të bluara për artritin. Një projekt i madh i ri në bibliotekën e Universitetit të Cambridge-it në Mbretërinë e Bashkuar do të bashkojë libra unik dhe të pazëvendësueshëm të shkruar me dorë nga qindra vjet më parë, duke zbuluar mira receta mjekësore, dorëshkrime dhe tekste dhe nga mjek mesjetar. Këto dorëshkrime ofrojnë një uri të shkëlqyera në kulturën mjekësore mesjetare dhe recetat që përmbajnë na ofrojnë me ndërveprimet midis pacientit dhe mjekut që ndodhen shumë shekuj më parë, ka thënë në një deklaratë James Freeman, specialist i dorëshkrimeve mesjetare në bibliotekën e Universitetit të Cambridge. Këto receta janë një kujtesë e dhimbjes dhe pasigurisë jetës mesjetare përpara antibiotikëve, para antiseptikëve dhe para analgjezikëve, shtoi ai. Një terapi për përdhesin, një lloj dhimbshëm artriti inflamator, trajtimi modern i cilit i përbëhet nga ilaçe qetësuese dhe ndryshime dietike, përfshin bluarjen e një bufi të pjekur dhe të kripur dhe përzierjen e tij me yndyrën e derit për të bërë një salcë që më pas e fërkoni në zonën e prekur. Pas çdo recete, sado e largët, fshihet një histori njerëzore, përvoja sëmundjesh dhe dhimbjesh, por edhe dëshira për të jetuar dhe për të qenë të shëndetshëm, ka thënë ai. Projekti do të marrë këto mjekime të lashta dhe do t'i sjellë ato në botën moderne me anë të projektit digital. Jo vetëm që mbi 180 dorëshkrime do të digitalizohen dhe do të vijnë në dispozicion lirisht në internet në bibliotekën digjitale të Cambridge-it, por ato do të kenë gjithashtu përkthime dhe kontekst të shtuar për lexuesit e thjeshtë dhe do të mundësojnë kërkimin e fjalëve kyçe për studiuesit dhe e praktikave mesjetare.